7 asteroid pritet të kalojnë pranë tokës këtë javë. NASA bën publike informacione të rëndësishme. Njëri prej tyre është më i madh se piramida e Gizës. Ekspertët e NASA kanë njoftuar se disa asteroid të mëdhenj pritet të lëvizin pranë tokës në javë të ardhshme. Një prej tyre, quajtur 2004UE, ka një madhësi sa godina e Empire State. Dy të tjerët pritet të kalojnë pranë planetit tonë të shtunën të ndjekur nga disa të tjerë gjatë ditëve në vijim, sipas të dhënave të publikuara nga qendra e NASA-s për studimet e objekteve pranë tokës. Gjatë të premtes, një tjetër asteroid me një diametër deri në 525 metra më i madh se piramida e Gizës në Egjipt u pa të fluturonte rreth 3.5 milion milje larg tokës, ka raportuar USA Today. Objektet pranë tokës përcaktohen nga NASA si kometa dhe asteroid që janë të tërhequr nga gravitacionale planetëve.